Kuptohemi me sy, me Gjeri Hasanin, drejtuesin e bandës, me Ari Tionin, me Arsin, me Siborën, me Samuelin, Kevin dhe Klaus. Kjo është orkestra e Djela Jon. Përshëndetje gjithëve. Përshëndetje dhe faleminderit që bashkoheni me ne çdo të diel, me rrëfime ekskluzive, me muzikë, me fest, me telefonatat, me gjithçka çfarë ju e dini që është formula e këtij programi. Dhe me gocat fantastike që do na mungojnë shumë. Jemi në prag të përfundimit të sezonit, por unë do mbaj mend energjinë e jashtëzakonshme të zonjave dhe zotrive në publik. Patjetër që orkestra sot në drejtimin e Gerit ka punuar këngë, kemi momente shumë të mira artistike. Ndërsa është momenti, a duhet të themi ndonjëherë jo? Për këtë do të flasim sot. Unë e kam pasur herë pas here në programet e mia, këtu për herë të parë me statusin e saj si mami, Angela Peze! Faleminderit. Se kemi zonjat fantastike fare. Rahatohesh. Faleminderit shumë që je në program. I ka lezet Nur Mamliku, apo jo? Ka ndryshuar çdo gjë me Angelën Mami. Ndoshta. Shkojnë tek mikesha e dytë, një tjetër dashuri e programeve të mia. Sot tira janë kulla! Askush nuk unet pa dëgjuar duar trokitje. Faleminderit. Se i ke marrë me qef, i ke marrë me qef intervista televizive, po s'ka si dashuria që merë këtu. Shumë bukur. Rehatohesh, faleminderit. Ta di Nardoka si e presim ne atë. Nardoka! Edhe për ty, një se erdhe. Faleminderit shumë, rehatohem. Kisha dyshimet e mia nëse ai do të ishte në Tiranë se nuk lë vend botë pa shkuar, po erdhi Yuli. Erdhe, një se erdhe, rehatohem dhe ti në program. Ne vazhdojmë duar trokitjet për Arsi Bakro. Kemi nisur me këtë energji të këtë djela jonë, se ndonjë njerë Angela Peza duhet me thonë jo, apo ne nuk dim të themi jo, si shashire? Po pëse s'dim të themi ne jo? Dim të themi jo, ka një qasje për të thënë gjithmonë po do t'a bëjnë, në fakt ti nuk e bën atë qëfar Juli kërkon?
Në fakt, ne jo në mësojmë që në fëmiri, së në mësojmë mami dhe babe, dhe kryesisht, unë pare se të futesha në studio, po bëja një batut me të ftuarit, dhe po tha, re, ne kur kemi qënë të vejgjën, në natona na kanë mësuar të gjithve, ti thonim po, vetëm djemve ti thonim jo. Jam kurios, dhe qatë vitje e këtë batuar këtë formur të mamet. Atyre duhet ti themi jo sistematikisht. Pra e kuptuam gara në zhirja jetës nga mamat e Andrus dhe jo vetëm. Bravo, mama! Bravo që na e keni zhirë jetëm. Tani, unë edhe tim shohë që jo i thash. Pas ta i thash po. Mendoj që ne duhet, ne na mungon pjesa që nuk themi vetëm jo. Ne themi jo dhe shpjegojmë atë që tjetri të bindet pse ne jemi duke thënë jo. Ndërkohë që krahasimisht me vendet e huaja europiane, po themi, ose perëndimore, ata thonë jo dhe nuk e shpjegojnë jo në tyre dhe të tjerët e respektojmë, ndërsa ne jemi detyruar jo nuk mundem sepse jam sëmurë, se kam të, do më thënë, dhe duhet themi një arsye bindëse që tjetri mos të na mbajë qëndrim. Pra kërkojmë pak më shumë për te asaj jos. Mendoj që themi pak më rrallë, jo, si shoqëri, po ne kemi më shumë të dukshme. Më hape 10 tema brenda 2 minutave. Angela Peza, falenderoj që na shkatrove skaletën. Nardoka, kur je në pozita drejtuese, në kabinet, në qeveri, në parlament, është vështirë me thënë jo? Ti mua më thua jo, Nardoka, po na të kena dhënë votën. Si ka qenë ky raporti jos dhe pos? Pushteti e ndikon këtë fuqi? Pa diskutim që po, madje ka edhe konsekuenca mrapa, e krijon portretin e një politikanit pikrish kjo, kur thu po ose jo. Në që se veshojim për shumë rëndom që krijohet një loj profilit për këto që ne kanë drejtur, që kanë pas përgjësi edhe për fatet e vendit edhe për fatet tona në tërsi, është krijuar kjo për shumë. Në që se i marrim një politikan që ka krijuar një loj respektit, ka qenë që ka qenë një qartë, poja e ti dhe joja. Kjo i ka krijuar atyre një loj besimit të kë simpatizantët e vetë, të qytetarët në tërsi, të kontaktet që ato kanë pasë me njërës, për e bëjnë më të sigur një politikan që din që thot edhe jo. Kjo është shumë rëndësishme. Është vlerë të thuash edhe jo në politikë, të mësuar gjithmonë po, për atër të interesave, për atër të votave të mështetjes. Këtë thënë jo dhe je penduar në Ardoka? Jo, njëri ju pëndohet, normalit që me nërshimin e situatave, të rëthanave, e kupton që ajo ka qenë në gëbuar, për është shumë më mirë, pra kjo të kryon një profil besimit, mund të gëbosh 2-3 herë, për më qëse ti e ke atë pjesë karakterit tënë, kjo vetëm të larson, kryon një loj besimit. Po marrim një rast, gjithmonë duhet të ilustrojmë pak që ti kuptojmë. Për shembull, ne kemi pas një politikan, një farë Lulzim Basha, a i thonë të gjithmonë po. Një farë. Edhe, si thonë, patje një rënje si personajë politikë, moralisht, si njëri, si thonë, me karakter të deformum, pikish pikësaj, që nuk dinte asnjëherë që thonë të jo, i thonë të po, gjithë personajëve që bashkëpunon dhe bashkëpunëtorëve, njerëzve që kështë përpara. Pra, ti thua që dhe në politikë, një jo dhe një po, ka definuar rrugtimin e disa personajëve të politikës. Pa, diskutim, i ka krijuar atyre shtyllën korrizore me çfarë ato janë përballë publikut. Kjo, pra ne edhe janë disa personajë që qëndrojnë, ne i thëmi, është burraj, që dinë thot edhe po dhe jo në gjuhën, por kjo është në politikë duhet të gënjesh me takt. Është çështja e dënyer. A debat, mamat na kanë mësuar ti themi çunave jo. Ka qenë kjo formula edhe tek mama jote, tek shtëpia jote, tek këto diskurset që kemi pasur në shtëpi. Ja, si po, kështu duhet analizuar. Data më si po. Jo, domethënë. Prandaj nuk kanë kohë që çfarë do lloj problemi, çfarë do lloj gjë ndodh që në familje dhe si je edukuar. Prindrit tan, domethënë pa dashur të gjykoj se janë aq të shtrenjtë për ne, domethënë nëse gjëja më nëse ka një gjë të shtrenjtë në botë, për mua janë prindrit, por kështu na kanë edukuar dhe sot nëse dikush nga ne është beqare, pa futur veten,
Se kemi lajme të mira? Jo, jo, do me thë mos të dalë prapë, të themi janë prapë beqare. Mira, ta se kena ndonjë dasë, në orkestrën e kemi gati. Jo, okay. Tani që është orkestra, do ta mendojmë. Tani me orkestrën e mendojmë. Edhe tani kthehen dhe thonë, më thënë tani kërkojnë të ne që ne të themi po. Do me thënë, mundësisht të bëjmë edhe kompromise. Kështu që është edhe faja atyre. Është edhe faja atyreve që na kanë mësuar. Por, për pon dhe jo, unë duhet të analizoj në dy aspekte. Për shembull, në aspektin e punës, është shumë rëndësishme që ti të mësosh të thuash jo. Nuk je një lider i suksesshëm, të paktën te puna ime, në momentin që ti nuk di të thuash jo, apo je emocional dhe ndikohesh nga njerëzit që ke përballë se të duken pak të brisht apo ka nevojë për ndihmë dhe ti duhet të thuash po. Në momentin që thua po, këtu është shumë e qartë që thua ti. Në Shqipëri po i the shefit jo, të drejton tek dera, tek prisha e kontratës kjo dhe... Kjo është patjetër, prandaj duhet, kur është hierarkia, ndryshon shumë kjo situata. Në momentin që ke hierarki dhe ke shefin, do t'i pranosh shumë gjëra, përderisa ti ke pranuar që të punosh aty. Në momentin që ti ka gjëra që nuk i toleron dot dhe do të thuash jo gjithkohës, atëherë është mirë që të hikësh nga aty. Nga vendi i punës. Që jemi dhe të detyruar, domethënë nuk është se ndar kjo të themi po se jo. Nëse marrim në aspektin e punës apo varet çfarë interesash kemi, atëherë duhet të analizojmë më gjatë. Kurse në shoqëri, duke u rritur, mendoj që njeriu ndryshon, fillon të njohë sa më shumë veten. Filloj të doj më shumë veten, sepse gjë më rëndësishme në këtë botë është kur ti arrin që të duash veten dhe të vendosësh veten tënde përpara çdo gjëje. Dhe mendoj që ta mbyll. Mendoj që kur arrin këtë fazë, atëherë ti e ke më të lehtë që të thuash. Përpon edhe jo. Në momentin që ti ke njohur veten dhe e do mbi të gjitha veten. Dhe ti e di se çfarë do. Atëherë ti e ke më të lehtë. Jemësuar ne jul me ndihmu të tjerët, nga familja, nga rrethana, ndoshta nga jeta e varfër e shqiptarëve, edhe kur s'kemi mundësi ne themi po, por në fakt ti ndihesh ngushtë dhe thua se ndihmoj dot Ermalin, por nuk i them dot ti jo. Jo. Në aspektet e afrimitetit, miqësisë, ndereve. Jo, varet nga njeriu një. Ka ca njerëz që ka studiuar që, ku diun, që Aristoteli po ka ekzistuar përpara dhe Jungu më mbrapa që i kanë ndarë në introvert e ekstrovert dhe ka ca njerëz që janë, ku diun, janë kënaqës të popullit. Do duan të thonë po sepse duan të kënaqen, duan të jenë të mirë me ty dhe se në përgjithësi njerëzit janë të gjithë, gati të gjithë janë të mirë dhe duan të mirën. Pavarësisht se ndodh një herë halli që s'ke lek dhe do bësh një gjë të keqe apo do nuk njerëzit në total janë të mirë. Pra, ata priria që... është drejtë mirës thua ti. Po dhe ata që mjellin në ashtë në Londër nuk është se kanë vajtë të bëjnë botanist, kanë vajtë nga halli. Dhe ata që të gjithë e bëjnë një gjë nga halli dhe në trafik mase, ku diun, kalon çik më me shpejtësi. Do të qëllimi që duan të arrinë në fund është i mirë, po mjetet që ata përdorin nuk është e dur, apo që... na bën ne të mirë apo të keq një jo ose një po? Nas, e definon kjo njeriu? Madje njeriu, unë mendoj të paktën me sa kam parë unë në shoqërinë njerëzore, duhet të thotë më shumë jo. Duhet të thotë më shumë jo? Duhet totalisht të thotë më shumë jo. Pra të kesh ato kufit e tu, të cilët në qofë se ti, për shumë, ke qef të jente në dark. Tu lesh në shpi dhe shikosh një film. E thot një shok, o me plako, do dalim për një kafe. Thosh, po tani do dalim se kshu. Po thot dhe tjetri do dalim për një kafe. Dhe tjetri hajde më ndihmo çik me punën. Dhe tjetri hajde se do lëviz shtëpi. Dhe tjetri hajde se do gatuajmë. Dhe tjetri kshu ashtu. Po koha jote personale ku do ngelet? Pra ti thua vendosja e limiteve është shumë e rëndësishme në po ose jo. Është e rëndësishme për veten tënde që të bësh karakterin tënd, se nëse ti për shembull sluan dot. Nëse sluan dot futboll, nëse të pëlqen futbolli dhe thon të hënë në një grup hajde luajmë futboll. Martën tjetër, të mërkurën tjetër do bësh futbollist me pahir. Tani ne jemi mësuar që të kënaqim të tjerët dhe ndaj themi gjithmonë po. Ne duam, jo jemi mësuar. Duam. Duam të kënaqim të tjerët? Po, duam. Si njerëz. Para kënaqësisë personale? Si kafshë sociale që jemi, duam totalisht të kënaqim. Po na bën mirë kjo me kënaq Nardin dhe Anxhën, ndërkohë unë s'dua me dal sot. Varet sepse në njërin anë për shembull mbase krijon një lloj marrëdhënie sociale më të fortë, ndërkohë që si një këta edhe diku ti u prish makina dhe un po e ndihmoj, ndërkohë që un kam punë të tjera, po prapë ndihmoj, krijon një lloj marrëdhënie që nesër mund të shërbej për diçka, mund të paktën mos prishësh një miqësi, e kupton, haj do vesh të dasma ime, i kolla se si kam qef dasma, e kupton, do vesh me pahir atje, do kërcesh, do vesh. Ndërkohë që ti zgjuron. Pra ka disa evente sociale ngjarje që ti thua. Mos e mendoj jon, se ndryshe të vrau Angela Pesa. Jo. Kemi ne disa stereotipe për disa ngjarje jete që duhet jemi jo. Patjetër dhe s'themi dot jo. Ermal, a duhet të vendoshti nëse unë të them, nuk vi tek baby shower-i jot sepse kam punë. Se s'dua valla, nuk më pëlqen. Do të vetëm kalamaj që pëlqen shtimi, nuk e shikoj dot ç'ti bëj tani. Po nëse bëhet fjalë për festat patjetër, domethënë se bëhet fjalë për një gjë të mirë ose për një gzim. Juli po fliste për diçka që unë mendoj që është një përqindje më e vogël e njerëzve që mund të shikojnë gjërat kaq, le të themi kaq bardhëzi.
Më fal, çfarë fisi ke ti që i shikon ka kaq let? Se në fiset tona nuk erdhi goca e Sanijese, do t'i shkojmë. Eksakt, këtë isha duke thënë që këtë që thotë ulim. Jemi, nuk jemi në ardhë doka të ditlindja ime, s'ka ku t'i shku asë vjerë. Jemi në një linjë, se këtë isha duke thënë, supozojmë, nëse sot tira dhe bë një baby shower dhe më ka mua, shoqe, unë duhet të shkoj pa tjetër për të gëzuar bashkë me të, do me thëmë për të aprovuar gëzimin e sa të gjurime. Këtu jemi të gjithë një mëndje, ti nuk mundesh, por, nuk do, po shkoj në ekstreme, se nuk besoj që ka një që nuk do, po ti nuk mundesh. Kemi jonë me shpjegim, po? Kemi jonë me shpjegim, sepse më duhet t'ja shpjegoj, përse unë nuk po marë pjesë tek gëzimi i saj. Jo se më vdi gjyshja, për herë të shtatë. Jo, këto justifikime jo. Ne jemi rritur të pak të nflasim për brezin tonë dhe për brezat e kaluar, jemi rritur me një familje që nga kanë thënë, nëse ti thua po shkoj deri në fund post tënde, dhe nëse i thua jo, ti duhet të mbash fjallën dhe qëndrimin për jonë që ti ke thënë. Mendoj që kjo në kohët e sotme ka ndryshuar pak, sa njerëzit kanë filluar të valutojnë edhe njëherë atë jonë edhe atë ponë. Nëse unë ty Ermal të kam thënë po, unë mund të kem lirshmërim për të argumentuar dhe të themë, Ermal, unë vërtet kam thënë po, por jam duke bërë disa kërkime ose disa përpjekje që nuk jam duke më çuar në rrugën që unë të ta realizoj këtë që të kam premtuar ose këtë që të kam thënë. Dhe duke të ta shpjeguar, ajo poja mund të rezultoj dhe jo. Po pse unë duhet të shpjegojmë në ardhë dokës për ponë ose jonë time? Pse duhet i temë në ardhë ditë jo në ardhë? I kam premtuar? I ke premtuar, por a i të ka kërkuar diçka dhe ti i ke premtuar, qoftë edhe për një dalje, po theme për një kafe, që ti ja ke lënë dhe ja ke rezervuar ditën, ja ke... sepse a i ka bërë plane për këtë gjë dhe që ndronë me ponë tënde, dhe ti je i detyruar në këtë rast për t'ja shpjeguar që përse e ke valutuar dhe ka ardhur një vendimarrje për t'a mbushur. Ka momente në ardhi ku ti as nuk duhet të shpjegosh fare, pra mendosh nëse i thua Ermal Peçit jo, si do t'a marrja, do mërzitet, ashtë normale t'a analizosh apo joja jo të është jo, dhe ti s'ke pse shqetësosh nëse unë mërzitem? Të shti poja jonë në ka kryor një përsetim një të mirë, në përgjësi edhe në sytë e tujve, që t'jemi të qarë, që t'a shojmë t'a manat dhe ku dhem. Për faktin që ne thomi poshtë gjithmonë, edhe kontakte që ne kemi me tuj, që kuptohë që kur je këtuar, kjo është bësë i traditë dhe kjo është një problem, është problem ADN-ja, është problem traditit, historikut, lidhjesh, që shkonë deri të pushtimi jonë 500 vjeçarë. Pra, kjo është një problem që duhet të akurojmë, edhe kjo ka fillon që të kërohet në një farë mënyrët, vinë të ujtë edhe thonë, nuk kam pas kontakte me një shqiptar që nuk thotë jo, nuk bëhet kjo. Ju, si kur t'i thonë që ashtë të mundshme që ne të shkojmë hanë në bashku, thoni, po, do t'a gjej personin që do t'a regulojnë edhe... është vlerë apo ka hapsirë për diskutim, faktin që ne jemi gjithmonë për po. Kjo ka shumë hapsirë për diskutim, madje aty na parazgjikojnë që nëse jemi korrekt, pra ne thëmi po për çdo gjë dhe jemi jo. A jeni ju në kryet klasifikimit politikanët që keni thënë 30 e kusur vite po dhe keni bërë gjysmat e pove, nësë ndoshta treqerekun? Unë e kam pas, si thënë, ka që një loj fërmimit gjermanë, që gjermanë të kanë ponë dhe jonë, dhe jenë përpjekur që këtë ta kemë gjithmonë, edhe që të kryon një loj besimit, që kjo vetëm thjesht të bëndë besush, o mas i zhët tjetër. Besimit që ka zero, se Angela tha asë gjysmat e pove, si pas keni bënë ardhë. Unë thamë jo, pa diskutim pa dhe në shpikime. Që dhe mos kur jam një pozicion drejtus, vjen dikush kërkon një favor, i thamë jo, nuk bëhet në fillim. Edhe sot, mas i kalojnë vite, mund i mesin hadri për një muaj, dy muaj, tre muaj, gjash muaj, mas disa kosh e kupton. Edhe janë shumë bëjtyre që me kanë përmend, që i e tërguar i qartë, ke thanë jo, pa dhe në shpikimi, por ama kemi kuptu me pastaj se pëse ishte kjo jo. Se i ke lënë t'ja shumë duke vuajtur, që i ke thanë jo dhe nuk ja ke shpjeguar. Se i ke lënë duke u përpëllitur ashtu. Se edhe një punë dhënës, edhe një punë dhënës, pa tjetër që i shpjegon i onë, për shambull, kërkon një rritje në detyre, dhe ti thua jo, sepse... Nuk plëtson kriterit, nuk plëtson kushtet. Shtu se sa unë të them, hajtë se flasim, hajtë se do mëndonë. Ta nga i të ri 5 vjetë me ndërgjishit të vratin. Dekord, këto e në probleme tjerë, nësë po thëmë për mardhënit dhe punës për dishme që i një drejtuosë. Po jo, se është edhe kjo është me për dishme. Ti s'më thua asë po asë jo, Nardi dhe më banë valë, duhet në jargon. Unë presë, flezë jojnë se Nardi do mazidhi shqetsimin tim. Nuk kanë ndjesi më të keqe se sa të të bajnë të të varur. Êshtë më mirë të ta thonë që në filim dhe ti do lëndohesh,
mund të mërzitesh disa ditë. A i stipikon kjo Nardi që sta thot jo se di që sotira është e ndjeshme, do mërzitet shumë. Nuk ta them do t'jo. Kjo problem më i matë, këshu më lëndon më shumë. Do shta për momentin mund të ndije më mirë, por kjo pjesë a i lëndimit, thjesht do zvëndsojt koha i lëndimit, thjesht që do lëndojmë pak më vonë. Pra nuk të kam dimuar, që pasi që të kam thënë jo, të kam shmangur se do mërzitet. Kjo është problemi më i madhë, që ndoshta e kanë të gjithë shoqëri, po jo vetëm në Shqipëri, që të lënë të varur. Është shumë e rëndësishme në çfarë do lloj marrëdhënie, marrëdhënie sociale, shoqërore, pune, dashurie, është më mirë të jesh transparent dhe të thuash jo dhe po që në fillim. Pastaj, a duhet ti të mirakosesh që ajo joja jote Ermalin dhe Julin ta lëri një javë pa gjumë, do mërzitet, ai mezi e priste. Patjetër, po para se ta bësh këtë e mendon pak edhe me veten tënde dhe ndonjëherë duhet ta vendosësh edhe veten tënde në vend të personit që ke përballë. Si do ndihesh ti që t'ia lësh dikujt pending gjithkohës? Se nuk na ri shumë mirë kjo varur në shif, da hajtë të gjejmë termin tjetër. Ta lësh në pritje, ta lësh në pritje. Ta lësh dikën në pritje, është realisht kështu si vuajtje pafund dhe nuk ka ndjesi më të keqe. Më mirë njerëzit ta marrin mesazhin që në fillim. Dhe mendoj që në shoqëri, shoqëri të cilat janë afatgjata dhe shoqëri të vërteta, janë ato të cilat janë ndërtuar mbi po dhe jo të vërteta. Juli, ti urton shpesh në ardhje pa që kur të huaj të vinë në Shqipëri, të pak të Nardit i kanë rëfyër që janë çuditur që ne themi po për çdo gjë. Ajo po e po. Si e ke ndjerë ti këtë në ultimet e tua? Do me thënë, këtë raportin që ndoshta edhe ti si shqiptar e ke me pon dhe jon. Do ta them, para udhëtimeve të shikosh për shumë dhe në raportet e punëve dhe këto që thamë është aplikojnë 100 veta për një punë, merr telefonin, thua po, hajde të premten, po thon të gjithë do vim edhe vin 5 veta në fund. Hajdeni të hënë për prova, po thon të gjithë edhe nuk vjen asnjëri në fund sepse jemi një vend nga që edhe mbase është shtuar Tirana njëra tjetër, nuk kanë më bes njerëzit, nuk i zë bes asnjë fjalë. Të thon po edhe e kanë totalisht jo, po thon të po bë. Nuk s'ka më sot ti ku fare. Po ti thua që ka humbur emocioni i besës si premtimit. Se poja dhe juja do të thot karakter dhe Juli është duke prezantuar që të jetë pak e qartë edhe për ata që na ndjekin, kur ne themi po dhe i qëndrojmë poston tregon formë karakteri. Ashtu sikurse joja kur Juli thot që ato premtojnë dhe nuk vinë do thot që kemi njerëz pa karakter dhe bashkëpunimi me ta duhet të ndërpritet ose të valutohet. Ti nuk e ndjen këtë që shqiptarët thonë po dhe nuk të vinë? Deformim karakterit, jo pa karakterit. Nuk e ndjen këtë që ne themi po dhe zvjen? Tani varet nga presioni dhe nga autoriteti nga që ka personin. Kur, po së të erdi që rëndë si ka dhe një fëmije ti thua po do të blej nesër, po si a bleve turp të dvi. Unë të kam dalë nga fjala aty kur ti më keftuar mua në emision. Ka njerëz që ta lënë dhe të thonë momentin e fundit nuk të vi. Turp të vi. Më mirë që në fillim. Unë aty s'u flas më direkt. Jo që jam tërë jetën, asnjëherë. Pra, Juli, nëse një njeri të ka dhënë fjalën për diçka, projekt pune për një raport personal. Nëse të thot po dhe të thot pastaj që nuk vi, ti e heq nga lista, është në blacklist. Erman, atë thash që do vi. Më la makina ndajt, erdha. Erdha me autostop këtu në emision. Tati, tani. Unë nuk i flasë më nëse Ermali tha i, njëherë, dyherë, më thonë po, pastaj nuk vinë. Dyherë? Njëherë, me të parën të përjashtonë. Duhet jemi përjashtus nga njerëzve që na dalin nga fjala, jemi në shoqëri që nuk ka besë, a i tha ka vdekur besa. Ka vdekur premtimi fjala e dhe. Bërë të statës, si për shumë, unë jam i dënuar që ti pranoj, që nuk mund t'i përjashtoj. Nuk mund t'i shmang, po. Êshtë normale, se t'il është puna ime. A i ka një profil tjetër që s'ja ndjen fare. Ama, ka disa instrucione që ti zguxon të thua shio dhe në këtë rast është instrucion i familjes, guxon me i thënë gru si jo për shëmbull? Po të skutim që guxoj. Guxon? Është i vetë më njëri që duhet jep shpjegime. Pra këtu në shonë, në qëse unë jam në politikë. Kjo ishte... Ke përduar dhuesh meme për mirë në atë nukë. Kjo ishte fantastike, nuk ka më meme për batuta. Grua duhet me dhe shpjegime. Po, se jo, s'ka të gruja. Ka të drejt. Pra, ne sot tjera jemi përgjësish dhe kërë. Njëriu, në përgjësi në jetën e përdiqme, unë kam disa miqë, që më lidhë politika, shumë gjëra, të ndryshme, që unë kryoj një loj opinionit pikish për kësaj. Më që ose unë eftoj një përstan në kafe, edhe a i më vjen një gjysë orën me vënes, unë herën e parë nuk mund t'i thëmë gjë. Ama herën e dytën e tretë mendosh me dalë me këtë Ermalin që nuk rrinë në fjallë. Unë kërjoj një lejë perceptimi që këj person nuk është korrekt edhe për kafen,
imaginojmë që unë do të vazhdoj që këti të besoj një shkama të emër. Pra, unë kërjoj, kërjoj. Pra, një panoram e kryon, nga poja dhe joja e mbretë në kategori. Edhe në pjesën politike, që ose unë kam pas kontakte me gjithë to ndëjtuësit e politikë shqiptare, unë kam kryon një lej përseptimit pikish për kësaj. Që ose unë jam ullë në një bisedë negociatash, ose politike, apo biseda serioze, edhe një person ka thënë po dhe i ka dalë jo, atëherë është problemi im, që ose unë i besoj ma këti personit. Dhe kjo kryonët. Në një raport, historie dashurie, të bënë burë më shumë me qënë po, po dhe jo, jo? Shiko, nuk mendoj se është diskutim gjinie, burë apo grua apo i jo, mesën travestit. Të rritu në kuptimi që buri duhet me aplotësu gjdo teke, dëshire, kërkese, gruas. Bashortës. Në qofë se është marrëdhënie e tillë, që është si punë e lokalit, qofë se marrëdhënia që ai është kamarier dhe ti je klienti dhe i kërkove kafe, do të cilë kafen. Qofë se e ke bërë marrëdhënie në shtëpi, që burri do i plotësoj vetëm gjërat grase dhe gruaja, ku diun, do rri apo do i plotësoj burrit, kështu e ke krijuar, kështu e bësh siç e ke krijuar. Një lloj është për mua të paktën nuk e dish më bardhëzi sepse në fakt edhe në politikë dhe këto bardhëzish, domthonë ligji është ky, kjo është kjo, ca gjëra janë matematik të thjeshtë, domthonë bëhet, zbehet, mbaroj. Interpretimi është muhabet tjetër. Tani nëse lidhja ti e ke vendosur që do bësh si ta themu me stil tani që do bësh sklavin, se dua Fiji, okay, do të çojmë Fiji shpirti. Dua këto, okay, do të çojmë në këtë shpirti. Vetëm jem me Play, imagjino, jem PlayStation, ti s'ka PlayStation, po thjesht imagjinoje. Jem PlayStation ti atje, thotë, o zemra, ti je gati për të kaluar pistën, e kupton? Po do vemi në Fiji. Po po, thosë, po i ka dhe. Ua, ja the po niku, tani gjej Fiji. E ngre. Kështu që duhet me ndohet mirë. A je ti nat ndoka dakord me këtë shprejen? Kemi disa shprejen në ekran, do doja ndjesit edhe një po ose një otënden. Për shëmbull, dalimi me disë njërzve të sukseshëm dhe njërzve të pasukseshëm është njërzit e sukseshëm thonë jo po thuaj se për çdo gjë. Kanë luksin të thonë jo për çdo gjë. Kanë luksin, Juli të thonë për çdo gjë. Angela, kanë luksin. Po, ke lindur me prindër me lek, je i suksesshëm direkt. Pa tjetër kanë luksin, jam shumë dakord me Julin. Kanë luksin për të thënë jo, për arsye sepse kanë pushtetin, kanë gjërat në kontroll dhe mund të thënë jo edhe pa shpjeguar, edhe duke i lënë njerëzit me komplekse, me mërzi, me dëshpërim, etj. Etj. Dhe po thuaj se për çdo gjë mund të thonë jo, se mund të jenë të pakënaqur, nuk u pëlqen ajo çka mund t'i prezantojnë të tjerë dhe mund të thonë. Faleminderit që i kujtove Nardit parlamentit, unë i dhash fjalën Nardit dhe ndërhyve ti. Ishte fenomenale fare. Nardi mbeti pa folur. Ishte për Nardin o Anxhela tani. Të kërkoj ndjes, por zotria është gjithmonë gentil. Përgjigje ishte sa, kështu që. Është sa, okay, dhe për ty është luks, mirë, lexon shprehën tjetër. Me gjithatë, ne shqiptarët kemi nxjerr këtë shprehën pjo. Asë po asë jo, po e kjo. Dhe jemi në regu, po të kamë gjithëm. Të shikojmë, me kismet. Soti ne duhet mësojmë të themi po, më nga dalë dhe të themi jo më shpejt? Unë do thosha, duhet të themi jo me vetë besim. Kurse më por, mund të themi si të navinë atyrshëm. Okej, dakord, ecim në një tjetër shpreje. Që thot, po the për çdo gjë po, jul, do vuash më shumë se kur thua jo. Varet, varet. Se njeri unë fundë 24 orë ka edhe varet prioritetet e tua cilat janë, prioritetet e familjes të ndë cilat janë, prioritetet e shoqërisë, në qofë se prioritetet jo të shoqëria, atëherë edhe prioritetet e shoqërisë të ndë janë. Po, kur e ke standart, ti e ke në lëkurën të ndë me thënë gjithmonë po, do vuash më shumë. Po, nuk ka, po, mund t'i thuash kur je student se ke 5 shoke, do të ftojnë për kafe, pive 5 kafe me një orë 5 orë. Po, në qofë se ti thua po, sa herë që të ftojnë, për shumë, ka 85 stacione televizive që do ftojnë ti personalisht. Qofë se thua po, imagino, je beqar. Edhe, thjesht do një grua më laqat jetë, këtonë, po lëvizi hajët që i thonë, okej, more grua. Në momenti që e more stua, do të më po të rjetën pasaj, këtonë, u bëjo ajo gjëja, pra bardhezi doli. Këtonë, këshu që, sështë e tëra, varet, varet. Soti, po, soti ma tha, po, nuk e di se do e të shkrujet në diku tjetër me ty, po, vi pak më vonë. Angela, duhet të themi po për të gjë, po, vuaj më shumë? Po, sepse ke përgjësi më shumë, ti duhet i qëndrosh pos, gjithmonë themi për atë që thonë po me kuptim dhe i shkojnë diri në fund. Që e mbajnë fjallën. Se gjyshja ime ka pasë thonë për shumë, që burit mos e aprish kur, thuaj gjithmonë po po dhe bënë si di vetë. Na ke thënë që ashtë bajnë, thotë që na i gjithë jetën. E fundit shpreje që e lexojmë tani, thotë pikërisht, shumë gjëra i bëjmë për të tjerët, ndaj duhet të themi jo. Nardoka, bëjmë shumë gjëra për të tjerët, se sa për veten dhe për atin ton? Jo,
nuk e besoj. Pra ma dhe një jo sot më në fund. Jo, pa da zota. Rigjer më fund sa jo, ja. Bëjmë për të tjerët se sa për atë ratin ton. Ishte një jo, pasaj kishte presje për me. Jo, por. Për me ftilu. Bëjmë shumë gjëra për të tjerët. Njëri u bënd për vete, ja. Kryesisht, pra, çdo gjë e bën për vete, pastaj... Pastaj mendon për të tjerët. Jemi shumë dakord tu të gjithë. Dhe kur bën sikur bën për të tjerët, ka të drejtë. I bën për veten në përfundim. Po ka shumë njerëz që janë, ka shumë njerëz që janë empatike dhe marrin shumë kënaqësi kur bëjnë për të tjerët. Nuk është se e bëjnë se patjetër duan të kënaqin personin që kanë përballë, po ndjehen edhe vetë mirë në momentin që bëjnë mirë. Kështu që është, kjo është mënyrë egoiste, domethënë e bën për veten. Dhe nëse ti jep lek dikujt në rrugë, nuk është se ndihmon atë, ti ndihmon veten tënde, se ndihesh mirë që i dhe lek dikujt, kështu që ti e bëre prapër veten. Po unë zgjodha veten time pra, përsëri. Kështu që prapë në mënyrë egoiste, kështu që Juli thotë, kështu shkalla më e lartë e egoizmit është altruizmi. Okej. Tani dua të gati fort Nardokun. I cili sot nga ta edhe po edhe jo, po ne kemi gjamë, falimderit Nardoka që ishe në program, falimderit Angela Teza që ishe në program, Juli falimderit që e edhe. Kupriki Faleminderit, faleminderit. Ju falem të gjithëve, ne do të shkëputemi për pak dhe rikthehemi sigurisht po tek e djela jon pas pak.